Tale e bidu, tale e mestafis, tale e mreti. Ota se nga zhida nek e nekrat. E mestafis, anta tenta uvala dini, e tiska. Nato al ebedu tal el mesaj tal el mirit uta esna jdita regulhat. Mela dan mesaj segun bil el background Christmas curls on the eklim tiei para MSA Tadan Sound of the Colors. Yeah, how are you doing? Sena emirit sena muh mod regulari o nodu atenti bishma nimirdoš me nishti fisem ekazim banta San Paul Kharsafi Ufisem il-familja tijaj nishtiħu nawguraw il-mirit il-tajjeb lil-kulħat u kull min jaħdem specialment għal dawk il-nies li ma jifilħux u għal kap ta' oppożizzjoni u għal prim ministru billi nawguralhom il-mirit u s-sena ġdida il-mirit it-tajjeb u s-sena ġdida li kulħadd. Is-sena ġdida 2021 nisperaw ikunna
trans lije lije një natu para familja vahda ojena përestina DJ këntant këtëm u fotografer u se fin nështi nëri këtë jakon të shol nëri amë të komina emë di e se në dihla ligeja eja se në mimeja ferh nëri të ata fëmkin onë spera e kona e minit e të jep o esena zhdida likullat mod speciali pili në vdu mir autor të jet o këmë se këmë në vdu gjova avisa ammeta të ata e bedvina kulla mira nështi njëri këtë jako më gëllë më speciali njëllë e kandidati kulla në kërgjën alë elektioni nështi nëgëradëm e mirit e taje u esena e taje va likurat jina pol këtë jarë andi se pa u afrisena aguri min alë o i Allah e këna minit sabir o e sena e moru al ahjar sa khalikom e u nej e taje lir likurat e minit u va lije ta atna fëgjen bëllije nëmru isho a tana unë spera li e tom e din të rani se u rjet në këllem adhish lume leve dërba rjet nejt dan ille e diskurs u adhek në shpjekom e mëllit u e sëna e tajba nil kurat sëkha arikom unë sperav li e sëna dihla ikona e sëna li të atna ilë futur tana e futur të pajisna u e futur të kullosh li anna zonë në muale pajisna sëkha arikom nër të au e sëna dihla bërë mesaj i hër sekunë diferenti e sëna dihla e ma di e sëna e mesaj u aqar nështi nëri këtë jakom tal e fiducia li ore e të fija vera halkost në rakom live fo Facebook me të kujeti e ndo jel e kanta o anki të të rani parla je këtin ata e në pëtëminja s'kika fosi një gju alë e normal o fosi një dëv në hërgju o e morru gjuar e barit pëkujt bësh ahna nësakhu likurat e mirit e tajep o e sëna e tajba likurat Mimni Ferh Uwe Serhan Uwe Pachi
Nere kad si nakon, tam je ko to Avnet Mijej. E ne, e ta je ono spravo lije, lije, kao do desana, onamo desana dihla ahjar mili instanamo. Kratci mil alp, nečava letao desana dihla. Kratci oviva San Paul, oviva il Madonna del Carmo. Kratci arrivam, nečava letao desana dihla. Fesem ögazin banta San Pausafi på koll. En i standard tvänsning onsti negativum min albykoll. Onkej nosti negativa. Lille al etoro li amlu o anki ahna el hasahin amanna etkisin tal emiret saha unu etau al atabara esenandihla.